Gjezair Zaganjori do të jetë antari më i ri gjukatës së lartë. Presidenti Republikës Bujar Nishani ka dekretuar e mërimet e reja duke e shvendosur pas mbarimit të mandatit në gjukatën kushtetuese Zaganjori në gjukatën e lartë. I pozicionuar në kushtetuese që në vitin 2003, Zaganjori ishte propozimi i pari ardhur nga demokratët si kandidat për president. A ju tërhojsh më pas nga gara më argumenti se preferontit të ishte një presidenti zgjedhur me konsensusin e palve. Në një kohë kër opozita, nuk e mirë priti propozimin e ti përvërsisht takimeve që zhvilloj me kuretarët e partive. Kreu i shtetit Nishani ka dregretuar këtë të premte dhe dy propozimet e reja për vëndet e mbetura vakant në gjukatën kushtetuese. Besnik i Meraj dhe Gani Distari do të zëvëndsojnë Admir Thanzën dhe Petrit Ploqin. Besnik i Meraj që nga marsi vit 2005 së shtronë dhe pozicionin e antarit të gjukatës e lartë, por një korsisht ishtë dhe antarit shetë të lartë të drecis. Së bashku me Dizdarin, ata ishin dy gjyshtarë që kanë marë pjesë në gjukimet të bushme si a i gërdecit por Gani Dizdari ka marrë pjesë në gjykimin e video për me ta prifti. Katër dit më parë, presidenti Republikos Bujar Nishani organizoj takime me kretarët e grupeve parlamentare për tre vëndet vakante në gjukatën kushtetuese dhe atët të lartë.